Do e kaloj të një tjetër çështje, aksioni juaj politik për zgjedhjet 2025-s. Kam patur ftuar zotin Shabani këtu pak ditë më parë dhe deklaroi se jemi negociata, ndoshta mund të kemi një bashkim mes zotit Lapaj, pra Shqipëria bëhet, Bismathurje dhe ju. Jeni negociata, i konfirmoni apo jo dhe mund të shkoni si një koalicion në zgjedhjet 2025-s apo do vazhdoni vetëm? Tani ose mua më ka lënë fare kujtesa. Se unë nuk e di që Lëvizja Bashkëtet negociata me ndonjë parti. As vetë jam takuar me përfaqësues të një partie tjetër. Ndoshta përveç atij 10 sekondësh ku mund të këmbesh në një studio televizive dhe të përshëndetesh. Që në këtë kuptim unë nuk e di kush negocion me Lëvizjen Bashkëtet për çfarë negocion. Okej. Okay. Në këtë sens nuk di ta them, paktën për tashmen dhe për të shkuarën. Kështu që nuk e di si dalin këto informacione, se nganjëherë i shoh dhe unë në rrjetet sociale nëpër media që po bëhet nami me negociata e kështu me radhë. Ja, janë vërtet apo jo si lajme njëherë? Po them dhe njëherë, unë jam kryetari i Lëvizjes Bashkë, jam përfaqësues i kryesor i Lëvizjes Bashkë dhe as kam takuar, as kam marrë një mesazh telefonik nga asnjë kryetari, asnjë partie sot në Republikën e Shqipërisë. Dakor? Që në këtë kuptim, Lëvizja Bashkë është duke u organizuar që në zgjedhjet e 2025-s, si çdo parti normale në këtë botë, të kërkojë votat e qytetarëve për programin ton, për karakterin ton, për ndershmërinë ton, për guximin ton e për të gjitha gjërat që na bëjnë ne një parti specifike në spektrin politik shqiptar. Sigurisht ne nuk i përjashtojmë a priori bashkëveprimet me parti të reja. Do me partitë vjetra kemi një jo të madhe, me ata që kanë qeverisë Shqipërinë deri më sot, kemi jo morale. Kategorike, po. Ne nuk u japim dorën njerëzve që duhet futen në burg sepse e kanë futur dorën në xhepat e popullit shqiptar. Kjo është e padiskutueshme. Me parti që s'ka qenë pushtet, gjithçka do të varet nga qëndrimi i tyre, nga serioziteti i tyre, nga guximi i tyre, nga forca për ta thënë të vërtetën deri në fund. Sa ajo që kanë vënë unë nganjëherë me trishtim, është që kritika është gjithmonë e pjesshme. Kritikohet për shembull vetëm një pjesë e spektrit partiak. Ose vetëm spektri partijak e qeveritar dhe jo oligarkia ekonomike.